zgjedhjeve dhe për të biseduar lidhur me të, kam kënaqësinë të kem në lidhje nga Prishtina nën kryetarin e Komisionit të Sigurisë dhe antarin e kryesisë së vetë vendosjes, zotin Enver Dugolli. Zoti Dugolli, ju përshëndes dhe ju falenderoj që jeni me ne sot. Faleminderit për ftesën. Fillimisht, si komentoni deklaratat e përfaqësuesve të opozitës, të cilët e akuzojnë zotin Kurti se pas më shumë se 3 vite shpërfillje, tani po përpiqet të dialogojë me ta në mënyrë që t'i përdorë për të shpëtuar veten, thon ata? Po nëse i referohemi atyre që kemi pa dhe kemi dëgju, pra nuk qëndrojnë këto akuza për shkak se zoti Kurti nuk është hera parë që i ka ftu liderët e opozitës, ka pas ftesa dhe takime edhe në të kaluarën, po varësisht prej temave, dhe besoj që në kuadër të kompetencave dhe përgjegjësive që ka kryeministri Kurti, mjaftueshëm ka qenë i hapur për të takuar liderët e opozitës, për të biseduar me ta për çështje të caktuara dhe asnjëherë s'ka mungu vullneti i zotit Kurti dhe i qeverisë që të bashkëbisedon apo të takohet edhe me opozitën për çështje të caktuara, por jo vetëm me opozitën, por edhe me faktorë të tjerë relevantë në Kosovë. Pra, takimet e tilla unë mendoj që i kontribuojnë edhe stabilitetit edhe një klime më të volitshme dhe më të dobishme për gjitha situatat edhe zhvillimet që ndodhin në Kosovë. Zoti Dugolli, çfarë pritshmërisht ka vetë vendosja nga mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme? Në këndvështrimin tuaj, si do t'i shërbenin ato Kosovës në kontekstin aktual, kur ndërkombëtarët duken të vendosur për të kushtëzuar çdo hap të integrimit me krimin e asociacionit? E para, kushtëzimet, si që përqunë ju, dhe ato që i kemi pa, i kemi dëgju, sa i takon një procesi për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, nuk kanë bënë as pak me procesin e zgjedhje. Pra, kjo që po diskutohet tani është një temë e cila është temë e brendshme dhe e cila ka dalë si rezultati i kërkesës e opozitës në vazhdimësi që vendi duhet të shkojë në zgjedhje. Prandaj në një moment zoti Kurti ka deklaruar se ekziston një mënyrë vetme, pra e cila do të duhej në këtë rast nëse partitë politike opozitare bin dakord, atëherë edhe zoti Kurti ka thënë që do të mbështes që ta shpërbejmë parlamentin dhe ta caktojmë një datë më të volitshme për të shku në zgjedhje, për faktin se tani më jemi në muajt e fundit të vitit fundit pra mandatit qeverisë dhe eventualisht ne mund të shkojmë deri në fund, por atëherë kur u shpallën zgjedhjet në vitin 2021 ishin zgjedhjet e imponuara për shkak të terrenit së qeverisë, pra dhe zgjedhjet u mbajtën në dimër. Dhe kanë ekzistuar dilema dhe ekzistojnë dilema në vazhdimësi se cikli i zgjedhjeve do duhej të caktohej apo të ishte një datë më e volitshme por në radhë parë për qytetarët e Kosovës, për shkak se mos harro se tashi organizimi i zgjedhjeve nuk ka të bëjë vetëm me partitë politike, por me qytetarët e vendit të Republikës, të cilët kanë me dalë dhe kanë me votu. Prandaj një moment i duhur, një kohë e përshtatshme edhe sa i takon klimës, do të prodhonte një rezultat më të madh, pra dalin më të madh të qytetarëve për shkak se ju dini se ne jemi në Ballkan dhe dimrat dinë të jenë vogjatash për sidomos në Kosovë. Po, por zoti Dugolli, një pjesë e opozitës duket se sheh dorëçin e Kurtit si rrugë për të shkuar në zgjedhje, ndërkohë që kryeministri po kërkon një mocion për shpërndarjen e parlamentit. Çfarë do të ndodhë nëse nuk do të ketë dakordsi për këtë? Kryeministri nuk po kërkon, do më thonë, kryeministri ka dhenë dakordimin e ti në sa i takon temës e zgjedhjeve, në momentin që ka thënë se do të ketë një dakordim të partive opozitare për të shku në zgjedhjet e parakoshme, pra që mos të apresmi fundin pra që i bie në shkurt të vitit 2025, pra dhe ka dhenë si opcion shpërverin e parlamentit. Opcioni tjetër cilin opozita apo e kërkon pra një pjesë e opozitës dërheqje apo votim mos besimi për qeverinë, janë opcione që nuk përkojnë me realitetin, sepse nuk ka arsye
që qeveria të dërhiqet. Pra nuk ka asnjë lloj arsye që zoti Kurti të dërhiqet, ndërsa mocioni për rrëzimin e qeverisë është drejt e opozitës, por si duket edhe ata e dinë këtë fakt se nuk i kanë numrat, pra për të rrëzuar qeverinë me vot mosbesimi, mocion mosbesimi, duhet që të votojnë të paktën gjallë të një deputet, dhe ata nuk i kanë këta gjallë të një deputet, prandaj si opcion real është një dakordim mes partive politike për caktu datën e zgjedhjes dhe për të shku me mocion për shpërbërjen e parlamentit, dhe tani, deri tani kemi një parti politike opozitare cila ka shprej ka dishmërin që të ecë në këtë drejtim, pra ajo është Partia Demokratike e Kosovës, e cila ju përgjigje dhe thirrje se zotit Kurti për takimin në darkën në punës që e kishin mbrëmë. Zoti Dugolli, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot në ditarin e Kosovës, ishte kënaqësi. Ju falenderit gjithashtu, respekt.